aty ku ka ide, ku vërtet punohet me përkushtim dhe ka kreativitet, sukseset asnjëherë nuk mungojnë. Sot, tek Studio Lediana, kemi vendosur të realizojmë një grim nate dhe të ju informojmë më shumë për grimin e natës. Se si duhet të dukemi, çfarë ngjyra duhet të përdorim, si duhet të vendosim konturat e shumë e shumë gjëra të tjera, do të na rrëfejë Lediana. E ajo që ja ka besuar ledit flokët dhe grimin është Arbnora. Fenerimi ishte pothuajse në përfundim për të vazhduar pastaj me grimin. Pasi kemi përfunduar një pjesë të fenerimit, aplikojmë një shak të mikut. Vetëm rrafi e syve. Ky shërben si primer për të ngjitur hijet e syve më mirë, edhe arsyeja numër 2 është që pjesa tjetër e fytyrës të qëndrojë pastër. Pari marim shërkun e qesim me brush, e pastaj veprojmë me sfungjer që të bëtë shpërndarja e ti sa më mirë. Pastaj aplikojmë edhe një pudur ma të rrëth syve për të bërë bazën se ku do të shëndrojnë ngjyrat që do të aplikohen. Grimi që do të aplikojmë është grimi smokey eye. Kur jemi të smokey eye, duhet ditur që nuk kemi përkufizimet ngjyrës apo të hijeve syve, a janë me shkëlqim apo jo. E vetëm rregull është që hija e syve kur të aplikohet në pjesën e poshtme edhe të lartme, duhet me qenë shumë më intenzive. Dhe duhet shkuar rrjedhimisht duke u zbehur. Kemi përfunduar pjesën e parë e bazës smokey eye duke aplikuar dy nuanca, nuancën ngjyrë kafe dhe pembe. Për arsye se ngjyra kaldër të cilat do të aplikohet në vejmë është ngjyrë shumë e ftohtë, këtu e bëj një lloj, si më thon, balancimi mes ngjyrave. Për të arritur këtë efekt, aplikojmë hijen me dy brusha, mas pari me brushën e aplikimit, edhe me brushën e shpëndarjes, e cila bën shpëndarjen e hijes në mënyrë sa më të përsosur. Është rada të aplikojmë laps me ngjyrë të kaltër për të ashtuar intensitetin e ngjyrës si primer. E pastaj vazhdo me aplikimin e ngjyrës e kaltër. Kemi përfunduar aplikimin e hijes kaltërt, formësimin e vetlave dhe vijën e lajnerit, tash vazhdojmë me aplikimin e çerpekëve. Pothuajse kishte përfunduar për të vazhduar me ngjitjen e shtesave në flok dhe rregullimin e tyre. Ky është grimi i rrotë, është grimi i natës. Çfarë thekson grimin e natës është përdorimi më i theksuar i ngjyrave, gjithashtu përdorimi i konturave. Make sure mama's
Grimi jo i rëndomt në variantin Smokey Eye, që nuk kupton ngjyrosje intenzive të syve. Kombinimi ngjyrave më të ndezura dhe atyre më të ngrota, të cilat ju japin një pamje të veçantë dhe të paharrueshme.